një projekt vendimi në rendin e ditës. Nuk e di nëse ju e harrua ta lexonit këtë, apo ta jo mbledhja që bët para nisjes së seancës plenare, vendosët që do na ishni drejtën e të paraqesim kërkesën për puthje me rregulloren, po ju bëjmë dije që keni detyrimin të njoftoni kuvendin që ka ardhur një kërkesë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike në vijim të diskutimeve që bëm bashkarisht në konferencën e kryetarëve, that nuk e kishim kuptuar kërkesën tuaj, sillni një kërkesë për ndryshim redi dite, bëni projekt vendimin për katës dhe caktoni ekipin e opozitës në komisionin e reformës zgjedhore. Në cilësinë time si kryetar grupi, përputhje me pikën 2 Neni 31 kam paraqitur kërkesë për ndryshim të rendit ditës, si dhe si deputet kam propozuar një projekt vendim për ndryshimin e përbërjes së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Dua të sqaroj kolegët e nderuar të mazhorancës që përbërja e Komisionit të Reformës Zgjedhore nga pjesa e opozitës, pari ne kemi bërë një analizë të antarëve tanë në komision, na rezulton që e kanë lënë reformën zgjedhore në heshtje, për këtë arsye kemi marrë përgjegjësitë si grup duke riformatuar ekipin. Së dyti, në atë komision kanë mbetur, për shkak se komisioni ka harruar të mblidhet dhe s'ka konstatuar mungesat, kanë mbetur deputet që kanë një vit që kanë dorëzuar mandatin. Për shembull, është kolegja, ish kolegja e nderuar, zonja Grida Duma, është antare e komisionit reformës zgjedhore. Nuk don tjetë, sepse ka një kontrat, ka lënë mandatin, është në punën e vetë private. Dhe për këtë arsye, kemi propozuar për ta bërë efikas komisionin, se ne presim sot i zjasim afatin, nesër të filloj punën komisionin. Me qënë se kemi shpal dy grupet parlamentare si prioritet të prioriteteve të këti sesioni. Në gjopë se po i zjasni afatin, si që kemi bërë dyherë të shkuara, që komisionit mos mblidhet, pa diskutim mund ta leni opozitën pa përfaqësues në ato komision. Por sot që vendoset zgjatjen e afatit me 6 muaj, do duhet të plotësohet ekipi i opozitës në komisionin e reformës zgjedhore. Në këtë kuptim kemi paraqitur një kërkesë procedurale, një projekt vendim shumë thjesht. Dje na konfirmoi kryetari juaj i grupit që nuk ndërhyni dhe s'mund ndërhyni sigurisht se kë zgjedhim ne si përfaqësues në komisionin e reformës zgjedhore. Ju lutem, ndryshoni rendin e ditës, përfshijeni këtë pikë në rendin e ditës që të kemi mundësi të votojmë ekipin e opozitës komisionin e reformës zgjedhore dhe të nisim me njëherë punën si prioritet të përbashkët që kemi caktuar, madje caktoi edhe kryetaria kuvendit në fjalën hapse të seancës të këtij sesioni. Faleminderit. Faleminderit, sikundër ju e that, kërkesa juaj për ndryshim të rendit ditës nuk është njoftim. Dhe për këtë arsye, kryetari i kuvendit nuk ka asnjë detyrim që të lexojë kërkesat, të cilat u vjet emri njoftim. Po kërkesat bëhen në sa, sikundër ju e bët, dëgjohen një folës pro dhe një folës kundër të vendoset. Zoti, çuçi e ka kërkuar fjalën?